Historia interesante sugliotve dhe krahinës së tyre ka bërë vend në arkivat britanike, ruse dhe franceze. Edhe gretët i kanë patur në vëmendje në tyre sugliotët. Në fund të viteve 1780 deri në vitet 1830, për gati gjysmë shekulli, banorët e kësaj krahine i ka shoqëruar një kalvari të çuditshëm epopesh, ngjarjesh, konfliktesh, luftrash, vrasjesh, heroizmash, të gjitha natyrave. Dy oficerë britanikë zbritën në brigjet e çamërisë në vitin 1802. Ata ishin zbulues dhe përgatistin informacione spionazhi. Anglia priste që aty të zbarkonte Franca, ndërkohë që Londra kishte interesat e saj. Në atë kohë francezët morën ishuj të jonit, pra anglezët vinin për të parë se si do reagonte Ali Pashaj, do t'i priste apo do t'i kundërshtonte. Pikrisht në atë kohë Suli kishte filluar që ndresën kundër Ali Pashës, për të mos ju në nështruar ati, po përse luftonte veziri Janinës kundër tyre? Studiuesit e veprës së Ali Pashë të Pelenës duan të na bindin se ky i fundit synonte krijimin e një bërthame të qëndrueshme shqiptarësh kundër perandoris osmane. Ndoshta suljotët s'kan arritur ta kuptonin synimin e largët të Pashait të Pelenas. Ndoshta grabitjet që suljotët u bënin karvanëve me mallra tregtie në rrugët kryesore të Pashallokut, vjedhje e pronave të fshatarëve dhe konfliktet që shkaktonin, e detyruan Ali Pashë të Pelenën të hartonte planin e ndëshkimit ndaj tyre. Ai u bëri thirrje suljotëve të nënshtroheshin. Ishte koha kur suljotët përkraheshin nga rusët, sepse në atë kohë në brigje sundonte flotë e admiralit të famshëm Fushakov, të cilit i interesonte të ngriheshin vatra lufte kundër Turqisë, ndërkohë që ishin në konflikt me të. Ndaj rusët donin që të hapeshin fronte në shtëpitë të tyre dhe gjeti suljotët të gatshëm, duke i furnizuar me armë që ata të ngrihen kundër Turqisë, sepse ishin të mbrojtur me idenë për të mos ju nënshtruar pushtetit Ali Pashaj, që në atë kohë ishte pjesë e perandorisë osmane. Do t'ju sjell një përshkrim më të plot për fshatrat dhe fiset e kësaj krahine e mërshquar. Banorët e Sulit në fillim ishin vendosur në 4 fshatra shkëmbora afër njëri tjetrit. Në fshatin Suli banonin 19 fise të përbëra nga 450 familje me rreth 2000 antar nga njëti gjak. Fiset më të njohura ishin ata gjavelajve, boçarve, drakove, dangëllive, kuçonikve, karabinve, buzve, papajanve, shahinve. Në fshatin Qafa ishin 4 fise që kishin 90 familje me afro 400 antar. Këta ishin Zervat, Pantazenjt, Nikaj, Fotenjt. Në fshatin Smoniv ishin 3 fise, Bejkot, Dangëllej dhe Iraj, me 50 familje dhe rreth 250 antar. Në fshatin Avarik ishin 3 fise, Salarenjt, Bufaj dhe Gjorazët. Ndërkohë të 4 fshatrat morën emrin e përgjithshëm Suli. Më vonë në betejë me osmanët për të ruajtur vetëqeverisjen e tyre, këtyre fshatrave ju bashkangjitën edhe 60 të tjera, të krishterë dhe musliman, të cilët gjendeshin 7 kilometra larg Sulit. Politika centralizuese Ali Pashë të Pelenës dhe përpjekjet e tij për të fuqizuar pushtetin e vet do të bini në kundërshtim me tendencat për një autonomi lokale të konsiderueshme që gëzonte në radhë të parë krahinë e Sulit. Autonomi të fituar prej shumë kohësh në konfliktet që kishin patur me pashallarët të shumë që kishin qeverisur Sanxhakun e Delvinës dhe atë të Janinës, por edhe me bejlerët e çamërisë. Kjo bashkësi luftarësh, jo më larg se 50 km nga Janina, ishte një vatër qëndrese me të cilët kundërshtarët e Ali Pashë të Pelenës përpiqeshin të krijonin alianca. Konflikti i parë mes tyre dhe Ali Pashës ishte në vitin 1788. Ishte krijuar një beslidhje kapetanëve suljot dhe veqeveritarëve të Sanxhakëve të Delvinës e të Vlorës, të cilët e përkrahën edhe autoritetet osmane për të ruajtur anarkinë në Shqipërinë e Jugut. Kështu filloi lufta e gjatë dhe e vështirë që ndërmori Ali Pasha kundër anarkisë feudale brenda vendit. Kjo luftë u gërshetua edhe me orvajtjet e tij për të nënshtruar Sanxhakët e Shqipërisë Jugore në një pushtet të vetëm politik dhe për t'i dhënë fund kësaj anarkie. Në shkurt të vitit 1789, ushtria Janinës që u nis kundër malësisë pa nënshtruar të Sulit, detyrua të tërhiqej për shkak të kundërshtimit të malësor vetrima, por edhe për shkak të komplotit të madh të mytesarifit Janinës që u përgatit nga feudalët kundërshtar brenda Pashallokut. Kala e Sulit moj trip, 20 gjyle në një ditë, plakët të ndezë fërngjit, i keshe djem të astrit,
Ali Pasha përfundoi me njëherë paqen me Suljotët, të cilve u pagoi shumat konsiderueshme dhe ju vë punës për të mënjanuar nga të rresat që ishin kurndisur prapa krahëve të tij. Ndërkohë që pushteti Ali Pasha Tepelenës përforcohej në Shqipërinë jugore dhe në Çamri, pushteti Perandorak Osman pësonte një goditje të rëndë pas paqes imponuar në luftën ruso-turke në vitet 1787-1792. Suljotët, përveç fshatrave dhe rrugëve tregtare, sulmuan dhe plaçkitën krahinat e paramithisë, Margëllicit dhe Artës. Veprimet e tyre nxitën edhe aksionin politik që ka solli edhe bashkimin e kundërshtarëve të Ali Pasha Tepelenës, si Ibrahim Pasha i Vlorës, dhe të bejlerëve Çam për të organizuar në një beslidhje ushtarake kundër Suljotëve. Në këtë beslidhje morën pjesë edhe krerët e armatolve të fshatrave të dëmtuara. Ishte pranvera e vitit 1792. Aliu, i përforcuar me kompanitë e armatolve, me trupat e bejlerëve të Çamrisë dhe me njësi ndihmëse, u bë gati tubin të Suljotëve. Me 20 korriku dha shenjën e betejës shqiptarëve musliman. Mirë po reagimi Suljotëve ishte jashpër dhe i menjëhershëm. Trupet e Aliut të tërhoqën të tmerruara me humbje të mëdha. Pas këtij dështimi të dytë, Ali Pasha Tepelena u mundua që të arrinte një paqe me Suljotët dhe konsolidonte pushtetin e vet meritoret që zotronte. Në vitin 1796, filloi fushata e Napoleonit në Itali dhe si rezultat i betejave të fituara ndaj shteteve italiane, nënshtroi dhe Republikën e Venedikut, e cila zotronte Korfuzin, Ishujt Jonian dhe katër qytete në Stere, përballë tyre, Prevezën, Butrintin, Vonicën dhe Pargën. Kështu kufijtë e Francës u shtrin deri në kufijtë e Pashallokut Janinës. Komandanti francez i Korfuzit u urdhrua të përkrahte Ali Pasha Tepelenën dhe forcimin e pushtetit të tij brenda Pashallokut dhe jashtë. Përforcimi i këtij sundimtari shqiptar, theksonte Bonaparte, ishte në interes të Republikës Franceze. Ali Pasha Tepelena e shfrytëzoi shumë mirë këtë miqësi dhe përkrahje për të realizuar synimet e tij territoriale drejt Çamrisë dhe Bregdetit Jonit. A i mundit të shpuste franceze lejen për të pasur flotiljen e ti në kalanin e Korfuzit, dhe në këtë mënyrë bëri të mundur që në gusht të vitit 1797 të ndërmerte një sulm të befasishëm kundër Bregdetit Shqiptar të Himarës. Në këto kushte, Ali Pasha Tepelena intensifikoi përpjekjet e ti për të eliminuar qendresën suljote. Në muajin qershor 1800 siguroi përkrahjen e Agallarëve, kryesor Çam, dhe filloi ekspeditën kundër sulit, por këtëherë duke përdorur një taktik të re, atë të një rrëthimi të fortifikuar që sa vinte dhe ngushtohej. Qendresa e Suljotëve sa erdhi dhe u dobësua pas këtij rrëthimi, dhe as përpjekje e rusëve për t'i ndihmuar dhe as organizimi një beslidhje të re nuk bën të mundur që sulit të ruante lirinë e vet. Gjithsesi, më datën 25 dhjetor 1803, malësorët trimat sulit nënshkruan aktin e kapitullimit para Veli Pashës, i cili pranoi kushtin që ata të largoheshin jashtë kufive të Pashallokut. Në këtë pikë të marrëveshjes nisi edhe një nga keq kuptimet më të mëdha midis Ali Pashës dhe Suljotëve, pasi ky dëshironte që ata të vendoseshin brenda kufive të Pashallokut, pasi e dinte që nëse do të largoheshin, Suljotët do të ishin kundërshtarë të përjetshëm ti. Ali Pasha premtoi se do t'u kryonte kushte jetese, pune dhe shërbimi, ndërsa Suljotët nuk pranuan të ktheheshin dhe filluan luftimet me repartet e vezirit. Në këto luftime ndodhi edhe heroizmi i grave të sulit, të cilat sakrifikuan veten e tyre së bashku me gjithë fëmijët, duke u hedhur në rrëpirën e shkëmbit të Zalongut. Pjesa tjetër e Suljotëve u vendos në Ishujt Jonian dhe në qytetin e Pargës, u themeluan dhe regjimentin shqiptar, dhe ashtu si kishte parashikuar Ali Pasha Tepelena do të vazhdonin luftën kundër tij. Dhimbja për vendin e tyre të humbur i shoqëroi gjithjetën. Lam të mirë, o suli shkret, lam të mirë për gjithjetë. Faleminderit.